Gjetini është njërë nga rap artistët me të pëlqyrë shqiptar. Artisti nga Feriza e bashkë me vllajën e tij Mozik arritën që një kohë shumë të shkurtër të fitojnë zemrat e publikut duke arritur suksese të mëdha. Siç kanë treguar në disa paraqitje, ata kanë pasur një jetë të vështirë ekonomike, por suksesin e muzikës sigurisht u sollën dhe fitime të mëdha. Dhe sot që ka mjaftueshëm për t'ia plotësuar vetes, Gjetini nuk ka zbuluar fiksimin e tij për veshjet. Repri ka treguar ambientet e garderobës së tij dhe shohim se ai është i fiksuar pas atleteve dhe këmishave. Ajo që ra në sy është super sistemimi.